Po unë, a di një sen që, qëre, një sen që më ka muj me kuptu, edhe në qofë se ka një kush interes për mje, çka ka interes për mje, se unë aktiv nuk jam o doj. Unë jam që më doli preferumi, a di pse që më doli preferumi, se unë nuk përfshin në shtu depote o dhe shka ka buhet. Këtu depote janë të fëmive. Vin, ndodhi shka që tash, vjen, dikush mas 3 dite ta përmend. Po dhe gabim. Sta se boni. Unë harroj më, unë, o që ti për që aty harroj shka ka Jo, për ata situata që ndodhin në shtëpi, S'më më folin me ty, pa folin me Elin, me ditë që ka perceptuar. Kur me ta thonë. Qashtu. Edhe është sen që ka ndodhur mrena shtëpisë, se cila ka drejtën me përdor bash çka don. Kush ma fort s'ka qatë moment. Po ble, Kur është një person i tretë i përfshin që aty, s'mu është atë moment, se duhet mësoj me vetë. Qysh unë i vetë ti, a të do kjo ty s'mu do mu, Po edhe se ajo që thot ke, po jam unë i po keq. të them që shëm ka shone që ky edicion. Nuk ka, që tu s'janë debate, pa ble. Vllavi jam qerë dhe i ka që do loja. Që ato për qebe, për rruga Pa ble, po që ka një onën në burë. Shka kjo punë? Duhet me E ato shka i ka bu labin fillim as, as ato debate që në ato në konë ofendime, o burë. Ofendime. Ofendime. Po, peli E, labet që e ka ofendu dikon, ajo nuk është debat, po ajo është sqarim diskutim. As ajo s'është, për mu s'është debat. Edhe është qyre. Unë besoj që kam me qitë në prime, se nëse Labion Televizor na thot neve hajde hama, na kena tjetër raport me to, se na s'na kun kur mirë me to. Qashtu, a ti i A ti me po, bravo. Masrun, a Bravo. që të ka rrekrojnë non stop. Qashtu, bravo. Në prime të ke mos fol ti lem, unë ta kryt, Kena. sikur me kun avokati ose baba jot. E ai me të thonë ty, Jo, po blek, po ma është thonë peshë mua, tjetër. vllaf. Nuk jem kun aty. Po, as nuk e po, di gjive qysh, ma thonë mua, veç vllaf. për Jo, kështë të kuptu mjeta labi, se Po, jo po, unë jem ka kuptoj. Jo, ka ta ka kuptoj. fort. Nuk ndryshe. Historia juve tjetër. Unë për Labiotit pres gjithçka, veç fjalë të mira s'pres. Edhe po. Ma shumë çudita e mu kur më thot je djalë i mirë, se sa kur më Po thot mirë, atër diçka të keqe. Amo labi, atër pse kjo dul pi vetës dje? Se e ka prek. Shumë dol pi Jo pi vetës, po nervozove, bro, nervozove. Po normalisht më vëlla prej qatina që se pret edhe që ka Pikërisht. sjellje. Pra, Po që ata me veta që të pyetje, mos u heti ti që na kam thonë. Se pres. Sa është? Po, ta ky so kërkushi që unë se kom prit Po, pitina. raportet që ke pas me to deri që tash, deri dje. E. U kun Po. ndër raportet më të mira që ke pas këtë shtëpi. Po. Ai të ka përkrot, ka mbështet, të ka rrë kron, të ka rrë shpinën për çdo sen. Po. Për që ati se ke prit. Pe kabinotit unë e pres për shembull. Po prapë Sa se i s'ma prapë rrë unë e kom shpinën. cek se ky person për mua është shumë një pikë pyetje e madhe. Shumë pikë, që Arditjo për mua shumë pikë pyetje. Një pikë pyetje pikë çuditse valla. A po din, shumë është Ja, nuk më e din se çfarë personi mund të më konë që kjo doj. Edhe na e kena pas pak a shumë si diskutim, që ti e din sa kena nejt na me maestrën në fillim. Po më nej, une, sa. Po, po. Edhe unë. Po, tani dy masi javë ardh përpara. labi. Edhe po Për nëse rregull kush, po min rru pak për shembull Ja, njerëzit ajo pjesa bigut, ajo energjisë, si Po mas veç ndrojnë njerëz me një sqarim me një arsye. A Masi debati për shembull. E jo veç pa diskutu, pa kur gjë hiç, aty dihet që ai e ka një mendim për mua që nuk e shpreh, se ndoshta s'don me shpreh ose s'guxon me shpreh, edhe ftofet, vazhdon me tjerë. Për shembull, çfarë u ftof me Edin, është e arsyeshme se e keni pas në debat. Na, për Ma shembull, blek, me po unë kur Kustrimin, ftohna me dikën dhe unë e dej në fund si foli, unë kur si foli mo. Unë s'jem si 90% që to se apet shkojnë mas. E apet, o heq breq as puna kur mblidhun me to s'mera mo. To unë e dhi një herë. Natën, unë s'mera mo me tyje. Ja, pa blek, ciao. Shembull sot mëngjes. A di çta kallzova po? unë? I po e kom pas një raft që i kom pas ato të ftyrës, e kremat e gellat e krejt. Dje për dje i kishim pas dru hygerta me Elionën qatë raft. Tash Eliona më erdh mu, tha, mundesh me jek që të sanë, tha se është rafti jam. Tash, ma hygertës është? Jo, tha, kina ndru. Tash, më pak konë, apet peceki. Shumica banorëve ishin kopton ditë regot për qatë raft. Jo, unë i kom pas, tash, e qështë e Atë jo gabim. A di shka bona babljakën, Atë e jo po në gabim. rregull, ami. Për që, e ku më kop aty? A beson diçka sa lot debatën tonin me çato gaçe se kam kuptuar, s'du me kuptuar, s'jam të kuptu. A beson. Unë e kom qika se 100 herë. Po sot S'është ajo tim që qelit, live, Prime, në 4 orë kanë fol për Me çfarë. fol A për, beson kush alo nuk e di çat me fol për jelek. situatë? Po Një shoh qike zotë. 17 vjet. Edhe si do mos me një vend ku kushtimisht jena 20 vet, edhe i kena dollopat në gjithë, edhe në rrohen që aty shumica, unë e di se i shoh, unë i kam tesha në lavanderi, unë aty s'kam punë. Amo, janë këtë dollopat qelë, këtë lugë, aty e sikur me thonë pse pisha unë e qëto jele kanë tuk. Unë zotniti, A shpia jote këtu veç e jotja, çka? Jo, me nisë ashtu, kush shka zgjajnë. Çata Dollapat e mi janë të Unë ka tërkesa për llokin zurra dhe unë kisha mujtë me bo posin. A, ui, ua, ua, po i nxora, lola, Unë e kom dollapin nga të fjollës, çdo ditë, a peshkirat lakt, a breg, a bikinia. 100%. Me nisë me, me, me dash me nxit qato. Jo, Allah të kallzova, unë aloqat debatën tonin me Ljonën se kam kuptu, s'du me kuptu, edhe s'di pse u bo qa që madhe, po. Si do që të jetë. Ja, ma në kofë që kjo, në kofë që kjo loja, bablekun e lirë është thëmë, amanet, ja qëtë mi vetë jashtë, ja Ja, le po të thej në edhe ide. publiki, ja qao, ja bablekun e kësi loja nuk s'bëj, s'jam. Ti edhe nuk je tip, Allah, Edi. Ti s'je tip se ki, me, ki qef me, me hinë muhabet shumë. Ti ki qef fan, hajgare, kur ona i sen e thosh mendimin ta në rregull. Tash duhet më konë edhe tip njëri. Pa po, mëra? Mendimin që e thash për, për Klodin me lëndrimin shtu që. Da. Unë më konë të... A kje edhe ti këtu? Po. E, qysh ke shtëpi cigare, Veç ja ardhi e hinë temë. Viq, e, viq i hina, va? Thot, hajt ta thëmë edhe unë një mendim temin, qaj, qaj mendim direkt në prime. Kupton? Së më i me folë. Edhe, A, mos edhe ka kur da. ja nisa me forë, thash, pse fola? Po s'dol, Po s'dol. se në, a di qysh? Allah kom që shto ka. Unë e di jo doj se as nuk i intereson për mendimi jam. E Pse, pse me Po folë? jo, kot? çdo menim është i rëndësishëm këtu Ed. Edhe unë Ja të kom bre thonë- burr se Ja, nuk, ja, o po, gji, bjera. ti thuj më shka dush mu nuk ma ndhin o burr. Po pe di, Unë e bëj ama apet ato temën. se cili e ka Kështu që ti drejtën, pi bjen t- me hup ko, me hup energji pa lidhje. s'ki çka bën. e. A po kupton? Jo, jo, po pse? Për çka bro? është show. O, Çka Edi. ke me Dhe bo se tjetër cili këtu? banor tu ka drejt me shpreh mendimin e vet për çdo lloj situate. Qa është? Blek, ti Për që ata, a erdh pi kapsule, Toni, dhe ke kushtrimi bon llafe mas shpine, për çka pse shprehën në një menim temin për dikën. Ja, i kore po bën, çka me bo këtu? Se pas shpine ka folë edhe në me Edin, më dhe s'paj me thonë. Mas pori More, s'është mas çka është shpine. Pas shpine, po kena folë strategjia, kena folë... Mas pori s'është mas shpine, se këtu i ki kamerat tona. Qysh i shohim do Ti ti banorë? ti zosh dhe ki mikrofonin Si bjen, këtu. pa, zonë Mas ka pa. shpine i shkon me me hiq mikrofonin, me kqyr kamerat apo të shohin ajo, Aty mirë edhe më ke. nis me fol. O, me Edi ka po shka po do që të banor që Valla ke banor dhe mikrofonin me hek në jesh. Po dhe, po, a Qa di jo ashtu është ta pak më garantoj. mas O, shpine. llafi kut. A përderisa unë për shembull thash unë ashtu edhe foli për Dolçen Pelo me juve. E di që kamerat janë thy me ka unë, edhe mikrofoni kom qëtu ai s'është bash llaf mas shpine. Se e di që shihet, njihet, edhe publiku është sheh. A këtë bota fol. Sa në pësi na veç na. Sa e kur sen sa është. Po mirë është, kur të folim për shembull një llaf për Dolçen, që ja u thom juve me shku Dolçes më ja thon sy. Qysh erdha sot me ta thon, thash sa sa foli me tjerë, po ta thom ty. Mas pare. E, si kjo. Kjo është kot. Kjo është bodallë. Unë nuk di doj. Nuk e di Edi... Ama ka vakt edhe për çato sene që po thu ti. A? Ka vakt edhe për çato sene, për çato debatet e forta, për çato. E, po, e, Ko që vakt. aty unë i inkuadrone, që aty jam unë, i parë jam që hinë. I parë jam që hinë që aty. Pa di kur janë nisin që ato debate, bablak. Ata mërmendja kur janë nisin. Kur janë nisin. Jo, jo me 100 banorë. Po të mu Se hjek. mas parti edhe me ndodh ti nuk nihesh. Se 20 banorë tjerë doj. Ato debate janë nisin kur t'jesh 7-8 veta, bablak, max, max 10. Kur t'jenë gjysmë finale. Se ti që je gjysmë finale, të ka presioni, të ka adrenalina. Ato është edhe me krejt atë Të mentalisht. kapësh ma ndryshe, kapësh për sene... Pak vonë edhe për produksion, edhe për programin që i jenë aty Pa, e ato bo. pe dim. Tonë kjo shikueshmëri, na mu merr një prime 2 orë të fol për breg ose për jelek. Alla dhe Alba ka të po. Për stage, Kur para ndodhin më këto sene për stage. shumë më të mëdha. Për stage, 4 sahat të folë për të. Ama e mos harroni pse se edhe prime normal, po edhe Bigu përcillet Oh, okay, për thank ditë. Unë Thank këta you very desin për much. primer për të Po. njerëz këtu. Unë e shisha Atë këta e pini kjes, E shisha Albën 18 herë. E kena një me Hygin, e ka Ama ta e pini përësit kjes, atë. një fjalim. 18 herë.